Mblodhi 50.000 euro donacion duke u shtirur si e sëmurë me kancer, 42 vjeçaria I la të gjitha parat në bigjoz. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nicole El Kabas duhet të bënte një operacion për heqjen e fshikëzës së tëmbëdhit. Dikush bëri një foto ndërsa kishte dhimbje në një shtrat spitali dhe ajo më vonë e përdori atë foto për të falsifikuar se kishte kancer në vezore dhe mblodhi më shumë se 50.000 euro donacione përmes fushatës GoFundMe. Ajo u shpall fajtore të hënën për mashtrim dhe posedim të pasurisë së fituar në mënyrë të palishme, raporton The Sun. Nicole, nëna 42 vjeçare e një djali 11 vjeçar nga Broadsters në Kent, nuk u diagnostikua kur me kancer dhe ajo përdori donacionet e mbledhura për të paguar borxhet e lojrave të fatit dhe për të financuar një jetë të shfrenuar. Ajo nisi një fushat në internet të quajtur, askush nuk ka nevojë për ndihmën tonë të trajtimit në të cilën pretendonte të shkruante në emër të nënës së saj.